Fshati Koraq Viçidol Tropoj është vendindja e Recep Zenel Berishës. Fshati ndodhet para lugut të zi, mes gjelbrimit, ku dallohen pranë shtëpive dhe kullave prej guri mullarët e barit për baktin dhe gardhet prej druri. Fshati rrethohet nga male të zhveshur, mbuluar me gjelbrimin të ulët, me shkrepave me gur, por diku rriten dhe pemë të ndryshme. Por po të dalësh pak më lart mbi fshat, para te do të shtrihen ngryka dhe lugje që ruajnë emërtimet e moçme. Recep Berisha lindi dhe u rit në këtë fshat që ndodhet buz kufirit me Kosovën. Për arsye politike, ushtrin Recepi dhe Bajrami e krye në Tiranë në repartin e Gjenjos gjatë viteve 1954-1956. Dhe në prillin e vitit 1959, Recepi vuri kuror me Sabrije Lataj Berisha. Nga kjo martesë lindën 6 fëmijë: Qazimi, Bislimi, Agimi, Petriti dhe 2 vajzat, Mukadesi dhe Nusha. Recepi dhe Sabria si prindër u kujdesën që fëmijët të rriteshin sa më mirë dhe të shkolloheshin. Nga 6 fëmijët, 5 prej tyre kryen arsimin e lartë dhe punuan dikush si arsimtar, inxhinier, ushtarak, ekonomist. Recepi gjithë jetën e tij punoi si marangoz në tropojën e vjetër në artizanat e mëtej në kooperativën e zonës. Ai kishte pasion mekanikën dhe ndërtoi me duart e tij disa gadra në fshatin e tij për çarjen e trupave, por gjithashtu ndërtoi edhe mullinj. Nga duart e tij në vite u prodhuan tavan dekorativ, dritare, dysheme dhe dyer druri cilësore. Emri i tij lidhet me zanatin e tij, duke lënë gjurmë gati në çdo shtëpi të tropojës dhe banorët e quanin me respekt Inxhinier Koraqi. Recep Berisha ishte një burr fjalpak, njeri autoritar, por i drejtë dhe i respektueshëm. Fjala e tij në familje ishte ligj për të gjithë. Tash i vjen du me u fol pak se përshëndetje ku ndonë edhe në koma tila, du me u fol pak për jetën time qysh i vogël, që të më gjemë në shkollë. Se mi interesën në shka ja u ka dhe në fund. Unë në vitin 1938, në shtator, 1938 që kom një në shkollë. Bësh në shkollë prej Korasit, prej Pozdornit, të që zi një dhe një. E shkosh në tërpoj për bore për dhe të shëta. E me bërë kësor, që ashtu, që kur dhije. E shëshirë zotit, që e ka ban zotit, me ban ju. Njëtë gjenit mirë. E më të në më krazumë, më të unë në më kone, kom shkuar që shkom shkuar. E kështë si ishala ja mua do t'i me të mirë. Gjithmonë. Me kaqë do përfundoj. Për gjatë në shumë, se do folin edhe të abrija në usha. Vetëm u përqafoj për shlargë, të gjithë emën për emën. Të gjithë, pa përjasin. Me shumë malë, e da përmi. Kur me gjushin në këmë kanë, djem vol e të mje e reja, vol e të mje e ndolëtën, e shala që në shumë me një, e rëtafën e Lëvizja demokratike e viteve 1990 e gjen familjen e Recep Berishës, djemtë e tij në mbështetje të Partisë Demokratike dhe liderit të saj, profesor doktor Sali Berisha. Edhe pse në moshë tashmë mbi të 60-tat, Recepi ishte energjik dhe organizator në punën e tij si përmarrës privat, kur në vitin 1994 u zhvendos me banim në Tiranë. Biznesi i tij kishte lidhje me ndërtimet, ku ai me shumë kurajo dhe zgjuarsi i blinte apartamentet e kohës dhe i rikonstruktonte. Me punën e tij, por më së shumti me financimin e djendve të tij në emigracion, ai ndërtoi 2 shtëpi të bukura në Tiranë që tashmë janë kujtimi më i mirë për familjen e tij dhe që sot njihen Vilat Recep Berisha. Në udhëtimin që kreu jashtë Shqipërisë i ftuar nga djemt, Recepi vizitoi Londrën ku ndëni 6 muaj, duke patur mundësinë kështu të takojë me djemt,
vajzat e fëmijët e tyre që tashmë banonin dhe punonin prej vitesh atje. I rrethuar nga 19 nipa dhe besa, Baca Recep ishte gjyshi i dashur që kujdesej që ata të mos mërziteshin, të luanin, të gëzonin sa më shumë dhe ai priste gjithmonë ata buzagaz, për secilin ai kujdesej që t'i kënaqte ashtu siç din vetëm gjyshërit. Figura e tij do mbetet në zemrën dhe mendjen e tyre ashtu flokbardh, i ëmbël me zë burror që u ngjallte respekt. Recep Berisha ishte njëri i thjesht. Jeta e tij pati shumë vështirësi në vitet e diktaturës komuniste, por duke qenë një punëtor i palodhur, fjalë pak por inteligjent, me mjaft sakrifica, ai kaloi ato vite të vështira dhe arriti t'i edukoi fëmijët me edukat e dashuri për njëri tjetrin. Ardha e demokracisë ishte edhe drita që u ndriçoi rrugën drejt një jete më të lumtur, më dinjitoze në liri. Recepi ishte praktikant i fesë islame. Drita kësaj dite le të na ngrohë shpirtin tuaj. Gëzimi le ta mund hidërimin. Zoti u avasht atë që nuk e keni, dhe u ashtoft atë që e keni, me fat dhe shumë të mira në familjen tuaj. Baca Recep Berisha u nda nga familja para një viti, por shpirti i tij, fjala e tij dhe këshillat do të kujtohen me respekt gjithmonë. Në respekt të tij bëri në familje një vizitë te profesor doktor Sali Berisha. Bacën Recep do ta kujtojnë zonja Sabrie, bashkëshortja. Qazimi, djali i madh, do ta kujtojnë Bislimi, Agimi, Petriti, si dhe dy vajzat Mukadesi dhe Nusha, por dhe nipat, mbesat dhe i gjithë fisi. Baca Recep Berisha do të kujtohet gjithmonë si burri i zakoneve më të mira, si burri i besës dhe i punës. Ai do mbetet në familje si një kolonë e fortë e bashkimit dhe dashurisë. I paharuar qoftë kujtimi i tij. Shpirti i tij u preht në paqe.